Nga mesha e kësaj të dielë arqipeshi i diocezës Shkodër Pult Imzot Angelo Masafra u ndal tek fenomeni i drogës, ai tha se pavarësisht thirrjes të tij, asgjë nuk ka ndodhur dhe nuk është zbatuar mesazhi që ka përcjell, me anë të drogës korrim vuajtje dhe vdekje dhe atë pasuri me drogë nuk e gëzon kurrë, u shpreh Masafra. Sa herë kam folur, jam mërzitur, kam frasë se më takohet të flas. Shpeshherat jam të nduar, Angelo, kush të leve disë të flasësh? Ti fletë, ti jetë nuk të regjoj, por unë edhe te karoj këtë të ndim, se dhe kam dhe dëtyrë për të thënë, a dëgjoj nëse dëgjoj. Sa herë kam folur për drogën, për bjëllet e drogës, sa herë, e përshitjen e drogës. E sa dhe gjithë dhe marit të ku kam shkuar, dhe në sitë baritore, dhe 2019, gjithë të kam përdojrë këtë me butësi, me forës shpirtëror. Qëfar ka ndodhur? Asgjë. Unë do të disha, nëse të një katolik ka bëgjua, ka zbëdua fjallën time. Qëfar ka në korrorë? Qëfar korrën e ju? Vujtje, vëdekje, pasuria, ajo pasuri që bëhet me drogë, është pasuria remshë. Është pasuri që nuk mund të gëzosh kurrë. Se para prapa ke punë me Zotin, me njëriju, e me ndërgje gjenë tënde, e mos arro se nesër mund të vëdesh unë e ti, do t'ja për logari Zotit. E Zotin e je për kohë që ne të rafshoj, të eliminojmë këto gjere. Serga më thërë visit baritore, sa ishte bukë të esishë me kohë lartë, i varfër, i ndeshëm, i nderuar, e ndeshëm, pa pasur bogjë mja skëndë. E se nëse ke marë rrugën e shtrembëra, ke bogjë me dikëndë, pra prapë nuk e do të lajën e sabet, nuk ndajët e mire pasurit që e fitojët në mënjët e rejnëshëm, e cilë janë e pasojët, e dinë shumë mirë dhe ju. Pësta e pasojë kërësori, se nuk ke qëtësi shpirtëror.